Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, "Jeza e shpërblimi, ka thonë Allahu, jeza e shpërblimi atij që ia marr dy të dashurat e bën sabër është xheneti." Shoh sa farmanaj për kuptimin ka ku robi është lidhur me Allah. Ndryshe për jetën belas, prova, të shëndete. Nuk thuhet më thon kuku për mua depresion me kukra, me gjecime, me pse do në hupamën të. Këtë jetë janë për Allahun e Zotit. Me smundje, me shëndete, me namaz, me martese, me fejese, me këtë jetë. Po dhe vdekja, për Allah, Azza wa Jall. Ti je besimtar musliman, me gjithmonë. Dhe si besimtar, si musliman, e kemi për detyrë me besu edhe kaderë, shtyllë e imanit, kaderë. Tamam? Sa diki dy durë dykam, mas dhe të redite një avdite, të ka shku një gjeshtë, ose të ka shku një dorë, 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 Së dyti, ne e dim fort mirë, si musliman, se sprovat, se të pyte për sevap, sprovat, krejt sprovat, qëfar të ndodhen, qëfar të që ndodhen, qëfar të që janë ato, qofshin të natyres psikike, si punë e presioneve, e gruja, e djali, e borri, e këshia, e shteti, e presionet që në fakt, fakt është dhumë psikike, dhumë psikike është. Dhumë psikike, pa që dhumë në psikike, Spro bela, qoftë e llojit material, humbje pasionisë, dëmtim, stresë biznisi, hen borqët e mënë që bilanë, veç është kanë të shtu borqët, qoftë edhe fizike, sprova fizike, se punë e shëndetit e këta dihune, qoftë familjare, vdekje, bela, dhe që kanë familje, runa zëtë, pra që i dimi një jetët, këtu e në pjesë jetës, Krejt të godasin, që shtë jetojme një në këtë dënja, këto Allah i madhruan, nuk i kanë nda një anë besimtar, një anë jo besimtar, tjetër në anë pagant atje, tjetër në anë ateisat, je, këto jenë krejt i njësit. E tani, mrena kësajna, ju ka thonë besimtarë e diçkat veçant, inë emre lë mu'mini, kulluhu lehu khajr. In asabëhu sërra'u fë shëkër, fë kanë dhalike khejrë le. O in asabëhu dhërra'u fë sabër, fë kanë dhalike khejrë le. Ka thonë veç për besimtar, punë të besimtarit jenë hajrë, ama veç për të jenë hajrë. E mira dhe kitja. Hajri dhe shirri. Nëse godet do një mirë, falinderan, aj edhe e shijen atë mirë, po edhe shpërblehet për atë mirë. E shijen dhe shpërblehet. Nëse ka dëndë një keqe, bënë sabër, ngritë të zotë, është hajrë për te. Hajrë për te. Belaja hajrë, të mirat hajrë. Pra, në parem e dim se të mirë bela që janë qënë zotë, për neve në hajrë. Ti mëse lëbë belan. Kër vjen për zotë dhe elhamdile zotë zgjidhi, la ilaha illallah, Allahu dhishtë në kështuic, u dhe stemë bëmë, dëmë radhë që kanë to, gry, mle që tëre. Ose, në të esë rrugës, ërkjerë i tjetër, të të shli patë s'fatë faja, i kërësore, unë s'fatë të faja. E pas në posë kaderë, edhe bunit të. Në kësa rrasë, këtë sprova, në i dimë si musliman, se në hajrë për njëve. E dyta, kje e treta, sprova sa me madhe, se vapi, aqë ma i ma. Inë edhe me lëgjeza, ma edhe me lëbela. Sprova sa me madhe, se vape është me i madhe. Sprova si unit është e randë, ndë dhe se vape shumë i madhe. Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, gjeza e shpërblimi, ka thonë Allah, gjeza e shpërblimi ati që jam marrë dy të dashura, të bënë sabër është gjeneti. është gjeneti. E dhëtë me bëhë sabër e robi, sabër. Pas taj, a më rëndësishme është të pamërit e syve, të pamërit e zemrës. Vëmër e Allah. Mështë e mërë Allah të pamërit e zemrës, isha Allah së të syve. Por të naruan, fillimisht, pamërit e zemrës që është imani me pa nurin qëllor, me pa nurin qëllor, me adhuru Allah. Me po hakun hak,
drejtën të drejt, vërtetën të vërtet, shtremtën të shtremt, kufrën, kufr, islamën, islam, punë e keqe, të keqe, punë e mirë, të mirë, halalën, halal, haramën, haram. Në heru i Zotë i si, elhamdulillah. Po në e marë, elhamdulillah. Ja morë Jakubit, alejhi, es-salam. Ja morë plët sahabëve. Plët ulemave për të cilët lezëve për biografinë e tyne, në fund jetës tyne, va ka marë Zotë i si të kanë të ikur. Dënë Allah më ngritë halevan alveq. Dënë më ngritë halevan alke madhe Allah. Andaj, ti mërrej sebepet, po, sebepet e marë, e ta shkenca ka hecur shumë, po shkenca sy nuk kryan, shkenca mjekan, nëse ka ilaq, e mjekan me emër të Zotit. Nëse s'ka ilaq, po nëse Allah e shkruan që më vërbu, apo që tërti me dek për një smundje, si kanceri, diçka për vëllaj, që ku të dush, këtë të dushë dhe mbledhja mjekë të kejtë dënjas, se s'tja ka nalë gjelin, as t'ja ka zgati jetën, as t'i tru. Po edhe synit, rrest jetën t'njëtë, që nëse shkru këmë e vdekë, synit, para trupit, harrej, kom e dekë. La ilaha illallah, qdo send, bjedillah, dërët Allahot. Shëfësa farmanaj, që farkoptimi ka korubi, është lidhën me Allah. Nërë ishe për jetën, belatës, provat, shëndete, nuk qëhet me thonë kuku për muën, depresjene me kukra, me gjithësime, me pse dëmë hu pëmërit e që s'pakëm nuk jërët, nuk jem të rejën e shëplak që më hupin pëmërit. A më dhe rejën që të ranon e myti vjetën, haj stakëfër, Allah, stakëfër, pa syni ma sërni se kamë kalë kë synë rë gjithë. Pa synë rënë syni as veshë, as gojë, as gjuhë, as drupë, as. Krejtën hargjuse, krejtën shpenzuse hargjuse. Gjithëtu milionë e miliarda që liza që kemi në të rëpë, të hargjohen. Hargjohen këto. Dësa për ty në përtrihen, dësa për ty në nuk përtrihen. Dhe mi duke o hargjoh, dhe dikur shka në sanë këtë. Për atat, dikuj me përpare hargjohet syni, dikuj në hargjohet veshe, dikuj në hargjohet mendja, dikuj në hargjoha, dikuj në të nëhaturit, dikuj dhe kështu me radhë, dhe len dikën përpara dora, dikën përpara syni, dikën tana ka pak i lojnë. Subhanallah, caktimet madhët Allah. Por mbi gjitha dhe kërësoria me qenë rrugën e të madhe të Allah, azze u e gjelë me jetu për Allahon dhe me vdek për Allahon, kull ino salati, wa nësuki, wa mahjaje, wa mamati, lillahi wa rabbil alemine, la sharikele, wa bidha, like umërt, këtë jetë janë për Allahon, azze u e gjelë. Mes mundje, me shëndete, me namazë, me fëmartese, me fejese, me këtë jetë, për dhe vdekja për Allahon, azze u e gjelë. Nuk ka rival, në kartak, ajo është një, subhanahu, wa ta'ala, dhe për këti mërdhruar, që të jetojmë me Allahun, dhe për Allahun azzurë. Allah e të fërcoftë, të shëroftë, ja Rabbel Alemin.